Në qendrën për gjuhët e huaja fluent është mbajtur prezantim publik për akreditim nga ana e Këshillit Britanik, i cili që 20 vite funksionon në më shumë vende të botës. Ky këshill po ashtu jep certifikata për testimin IELTS. Britanske Sovjet llocirën në Makedonia vo Skopje. Тоа е една институција која што го промовира британската, ја промовира британската култура, англискиот јазик и англиската култура на секаде во светот. Daniela Bavçanxhi nga Këshilli Britanik tha se ky këshill mundson edhe servisin për testimin e gjuhës angleze për të gjithë ata që dëshirojnë të emigrojnë jashtë vendit apo për sosjen e shkollimit të tyre në vende tjera që u duhet argument se kanë njohuri të gjuhës angleze. Sot jemi në tetov për të dhënë më shumë njohuri se si realizojmë këtë testim, tha ajo. Ndryshe tashmë me këtë rast ky këshill ka akredituar edhe qendrën fluency, qendër e parë dhe e vetme testimesh për certifikim IELTS në tetov. Ne kemi nderin të jemi një koqirë sot që kemi edhe prezentimin ton për testimin IELTS, si që sistemi i testimit të gjuhës angleze, internacional që e kemi, po ashtu do të jemi edhe ato persona ose ato që do e mbajmë e të gjithë ato që do të marin një loj testimi apo që të hynë në këtë loj testimi, se pa tjetër që u nevojitet kjo loj testimi, të hynë këtu, ne kati kemi elaboruar, kemi kontribuar shumë në këtë marin e licencës të këtë loj testimit. Gati një viti kemi bërë të gjitha projektet e mundura, të gjitha detyra që duhet i bëjmë dhe më në fund i kemi përmbushur, si në bazë të gjitha projekteve tjera që kemi bërë deri më sot, si për shembull që i kishim edhe më përpara testimin TOEFL, edhe që i kemi karakteristikat e personaliteteve në të gjithë Republikën e Maqedonisë për arsimtarët mësimdhënësit, po ashtu kemi patur edhe shumë lloj projekteve të tjera, si që janë menaxhimentin e kohës, edhe radhas këtyre që i kemi bërë të gjitha, shpresoj se edhe kjo do jetë një projekt shumë i suksesshëm për ne. Tashmë kërkesat për certifikim të anglishtes në nivele të avancuara në këtë qendër po bëhen realitet.